Sinjeri a ikë, këtë plan të përpare broma se karakterizo një mungese ma dhe transparentës, edhe një patern të cilën e kemi po tash e dy vite me përpare broman, që tregon për një planifikim jo shumë të mirë, që pronën publike e tjetërson edhe e këthe në tokë për ndërtim, që kryqëtetin e trajton si pronë private, edhe që shëveç si tokë për ndërtim e metra katrorë. PZK-ja, pra plani zhvillimor komunali Prishtinës, është një ndër dokumentet ma të rëndësishme e qytetit, jo veç për Prishtinën, po për çdo qytet ku bëhet, edhe e tregon zhvillimin e qytetit në 8 vite të ashme. Për neve ka qene pa qartë se si është bërë, është në një mënyrë shumë klandestine, është tentu me u futë në votim, një plan cili nuk e kemi parë fare, edhe i cili është dërgu dy ditë më herët asamblesë dhe pasaj është kërku me u votu pas dy dite, një plan që e përcakton zhvillimin e Prishtinës në të djetashme. Kështu që nëse kisha me përkufizu në 2-3 gjëra ma elementore, mendoj që e karakterizon një mungesë theksuar e transparencës, e karakterizon edhe një tendencë e kryetarit për parim Rama tokën komunale të Prishtinës me trajtu si tokë për ndërtim, edhe me pa qytetin vetë si metra katror, edhe me drejtu... Si është dashur qijet, pra, qka ka mundur të bëtë ndryshe? Po, unë nuk mendoj që, dhe thot, i kemi disua pikat referencës që flasim për këtë patirnën që po e përmendit dhe për parim Ramës, që shpërfaqin mas mirë i karakterin edhe elementet edhe probleme që ne i kemi me këtë plan zhvillimor. Si rast i parë ka qenë Badovci, që e kemi bërë një rast eklatant i tjetërsimit pronës publike. Pastaj e kemi pas planin e Kalabris, ku stacioni autobusve, 15 hektar të stacionit autobusve për herë të parë, prej vitit 1977, një pronë komunale që i ka shpëtu edhe privatizimit e gërë që ka ndohë në Prishtinë, u tjetërsu më rana një dite me një plan komunal. E kemi po arkitektin e qytetit, si një tjetër projekt të përparim Ramës, që e shpërfaq prap këtë tendencën e ti, po e kemi po tash edhe PZK-n edhe Prishtinën e Re, që gjithashtu nuk e kemi përmend ende, po mendoj që vlen me u diskutu. Do të të gjitha këtu projekte kanë një emrus të përbashkët. A emrus të përbashkët është mungesa transparencës edhe trajtimi i qytetit të Prishtinës si një tokë për ndërtim edhe i politikave të qytetit si favore që duhet me u bo ndaj kompanive të ndërtimit. Unë nuk mendoj që është puna një kryetari qytetit me u marë me nda 15 hektar këtu e 20 hektar aty me u tjetërsu prona publike, me u dhonë ish klientëve të ti, apo 12 milion euro me u dhonë ish partnerit të ti të biznesit. Nuk mendoj që këtu duhet me i bo një kryetari komunës, për kundra zilë mendoj që puna një kryetarit komunës, ku atë bëj me rregullimin e arsimit, shëndetsis, trafikut, që është dhëtë të përangur. Kush duhet të bëj këtë, se tash mund të ketaj, mund të asytohet, e kemi parë të thëtë se kanë qëlluar të jenë më të mirët, kanë qëlluar rasisht që të ketë bashkëpunuar. O, shiko, tash, do të të përpas që kemi dilema etike, morale, profesionale me gjitha këtu dokumente, gjitha këtu projekte që unë përmenda, tash më ka dhe dilema ligjore, të cila tash më jenë duke i trajtu organet e drejtësisë, su që tash fjalla e ti edhe fjalla e organeve drejtësisë në betët shijet, se kush në fund ka pasë të drejtë. Nuk më ndoj që... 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 Ministria i ka këthu një sëtet gjetje, që ju ka kërku komunës me i rëgullu për asë me dojnë në shqyrtim publik dhe jemi ku jemi që nuk po kalon. Pra, gjatë kosa keni punu bashkë, a keni mujtë me ndërhy që me bo plani matë miren të mund shumë? Kërështë kjo është edhe shqecimi. Unë kam qenë, arbishon, si që edhe, nuk kam dëgju kërëtore, apo që farë keni pasë e lashë? Unë kam qenë drejtëresh arsimit në atë ku, edhe unë diso herë kam bërë komente në këtë draft, kure kam po gjatë, sidomos draftin e parë, ku i kam po diso vizatime që jam bërë soj përket shkullave qjetëve si drejtëresh arsimit. Do të të asë njëherë, asë një kur, do të të kur drejtërët komunal të arsimit, nuk kam pas qasje në këtë dokument, unë nuk mendoj që